Rikthehemi sërish në studio dhe si që paralajmëruam në fillim të emisionit, dhe me thënë do flasim për organizatat jo qeveritare e më sakt për një organizatë jo qeveritare që udhëheq një grua. Dhe me thënë bëhet fjalë për organizatën jo qeveritare Pleiades, udhëhequr drejtuar si drejtoreshe ekzekutive nga Drenusha Marku. Mirëmëngjesi dhe mirëserdhe Drenusha. Mirëmëngjesi Valdeta, mirëmëngjesi Era, faleminderit për mundësinë sot jam me ju. Si kalove sot mëngjes si erdhe deri këtu? Pikë së pari çova vajzën në shkollë. Trafiku normal është i pa e vetueshëm, sidomos kur fillon të bien shi në Shkup, pak bëhet edhe më i dendur. Në fakt po mbrina më duket më herët se ç'duhet. Po duhet edhe është fakt i gjallë që edhe unë vi më herët ose kur kam detyrat e mia, domethënë e patjetërsuar është që të vi gjysëmore ose 40 minuta më parë, se ndje më rehat, se komunikacioni edhe ndryshimet edhe koha dhe arë koha që çdo herë duhet vërtet të jemi pak më herët se sa që duhet. Mirë, më pëlqen dhe tingëllon shumë bukur ky emri i organizatës suaj Pleiades. Më tregoni rreth saj se çfarë kuptimi, çfarë nuk kupton Pleiades dhe diçka shkurt rreth organizatës suaj, se si lindi kjo idea për themelimin e kësaj organizate. Faleminderit. Pikë së pari, ndoshta është mirë të theksohet që organizata Pleiades vepron në fushën e sigurisë, ndërtimit të paqes, dhe si që dim, ndërtimi paqes dhe siguria nuk është përgjegjësi e sektorit jo qeveritar, por është përgjegjësi e shtetit, e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Duhet të theksojmë që në këtë fush ka hapësir për të kyqen aktorë të ndryshëm. Në mesin e aktorëve, si përfaqësues të ministrive në nivel të qeverisë qendrore, kemi aktorë të nivelit lokal, faktikisht komunat, shkollat, komunat me këshillat të formuara që veprojnë në këtë fush. Po, nuk është i evitueshëm edhe vendi për aktorët si ne, shoqërinë civile. Ajo që na ka ndihmuar ne të pozicionohemi mirë në këtë platformë të aktorëve, janë shtylla të vlerave të cilat i respektojmë sot dhe edhe sot dhe i besojmë fort, është ndërtimi marrëdhënieve me prosperitet. Kjo do të thotë që ne besojmë në ndërtimin e marrëdhënieve me ku mbështetja e ndërsjellë është evidente. Marrëdhënie në nivel mirë kuptues dhe respekt. Shtylla e dytë e cila na ka bërë që përpjekjet tona të jenë të suksesshme është ndërtimi i besimit mes palëve. Jemi evident dhe eksperienca ka treguar që nëse nuk në përpjekjet tona, nëse nuk ka besim, mos besimi ka bërë që të mos tregon të suksesshme përpjekjet. Prandaj mendojmë që shtyllë themelore është ndërtimi i besimit dhe ne fort e besojmë si vizion të gjithë palët të kenë fort të ndërtojnë besimin mes vete. Shtylla tjetër që njëkohësisht është apo themelore për suksesin është dialogu, pra hapësira për një dialog të hapur mundëson që të ulumtojmë këndvështrimet e ndryshe të aktorëve të ndryshëm dhe na mundëson që të arrim deri tek zgjedhje të përbashkëta dhe të përballemi apo të zgjedhim sfidat me të cilat përballemi si sektor. Kjo kishte qenë apo diçka për Pleiades, ideja për ta themeluar organizatën nuk ka qenë brenda natës, ka qenë ide e cila ka evolu, është proces, nisen me përfshirjen time apo në këtë sektor, ka qenë një mundësit cila më është dhanë të kyqem në një aktivitet në organizatë jo qeveritare, kam qenë në sektor tjetër kam punu, dhe koha më lejojti që të jem e përfshim pak në aktivizm qytetar, dhe kisha mundësin të marë pjesin nën në shkollën e nënave, nëna të cilat kanë marrë pjesë në këtë shkollë, e din që në basë përfundimit të ceremonisë, ke nevoj të takuash prapë me nanat dhe apo edhe të vazhdojsh
një dinamik të till. Mundësia më dha që të kem një fjalë përshëndetje tek në vetë ceremoninë. Dhe aty më duket ky proces më bëri të mendoj për nevojat ne si gra, ne si nëna, të cilat i kemi për të qenë në kështu lloj platforme, për të pas një hapësir ku mundemi të zhvillohemi si individ dhe të marrim një rol më të rëndësishëm në shoqërinë tonë. Apo përpjekja ime të përfshihem në këtë projekt me ndë një rol pak më të rëndësishëm, u shpërbly, më dha një rol lidere, fillova të udhëheq grupet e nanave, dhe më tutje u shoqëruam me partneren, me bashkëthemeluesen e organizatës, e cila njëkohësisht edhe ajo fillimet e saj kishte në shkollën e nanave, kur bashkohen fuqit, atë ambicjet ishin të njëjta, apo kur individualisht të bën përpjekje të kontribosh diçka për shoqërinë, aq sa mundesh, apo vazhdosh ta bësh punën individualisht, por në moment kur ne bashkuam forcat tona, menduam që duhet ndoshta ta formalizojmë aktivizmin dhe kontributin që po e bëjmë shoqërisë. Kështu që ajo ishte momenti kur vendosëm të hapim një organizatë jo qeveritare. Sa i përket emrit, po, emri, ashtu se kemi kuptuar, apo domethënien e emrit, është konstelacion ynor, e cila shihet me sy të lirë nga toka, janë 7 yjet, apo në mitologjinë greke njihen si 7 motrat, e cila se cila ka karakteristikën e vetë. Njëna prej motrave është edukatoria, apo nëna e motrave, tjetra ka karakteristikë udhëheqëse, është ndriçimi, është pavarësia si karakter që dominon apo tek motrat, dhe është një motër e cila me sy të lirë ka humbur me kohë, dhe atë quajnë motra misterioze, nuk din, apo me sy të lirë nuk ka mundësi më të shifet. Po si duket kjo, do me thonë, kjo tërsi, vetë kjo emër reflekton, do me thonë, edhe në aktivitetet dhe rolin tuaj, sikur e marur për gradë, do me thonë, për motrat, për yjet dhe vajzat. Pikrisht, Valdeta, më leo vetëm, do të thotë, që e kemi kuptu nga vetë emri, apo nga vetë kjo, do me thonë, është që të gjithë ekipi, sepse ne nuk jam vetëm vetë, kam ekip të gjithë femrave që punojmë bashkë, dhe ajo që ka bënë njëkohësisht të jemi të suksesshme si organizata apo si ekip, është të identifikojmë anët e mira, anët të forta që kemi dhe dobësitë që kemi. Kemi prezentu dobësitë, të nuk kemi friksu të komunikojmë, të elaborojmë dobësitë që i kemi, dhe të komplementojmë dobësitë tona. Faktikisht, ne kemi një kulturë komplementuese njëna me tjetër në ekipë. Unë pikrisht pak duhet të ndalem, sepse shumë shpesh në shoqëri ekzistojnë ato paragjykime që vajzat ose gratë në mes veti kanë shumë gjelozie dhe nuk mund të punojnë bashkë, kështu që unë duhet pak të marrë nga përvoja ju, si është të punosh në një rreth të grave dhe të kesh bashkë të meluese një grua tjetër, që problemet i kemi të ngjajshme pak a shumë. Sfida ka, është rand të punosh me njerës, apo të ashti nëse unë flasë në këtë, në këtë pozicion të ashti ku jemi, më të them që është shumë e letë, por të t'jemë mos mirë një osën daj gjithë punës dhe përkushtimi që kemi bo për të mbri këtu. Është e vërtet që është randë të punohet me, sidomos me femrat dominante, për duhet të lash hapsirë, nëse njevë dominancën edhe tante, dhe një ofish përparësit dhe kvalitetit që i posidojsh, nuk frigohesh nga dominanca e femrës tjetër, po e pranojsh si bashkëpuntore. Dhe neve shumëherë përkujtojmë njëna tjetërën që jemi këtu, jo të bojmë një kompeticion njëna me tjetërën, po të ndihmojmë njëna tjetërës në procesin ku jemi. Sepse era ne të tërë jemi më shumë në punë se sa në shpi, dhe nëse nuk kultivojmë këtë kulturë të mbështetjes njëra tjetërës, atëre të kemi shumë rëndë të qojmë. Ditën e lene ma në sfidat të tila si ndërtimi pashës dhe sigurisë në vend.
Mirë, po me çfarë sfida përballen organizatat jo qeveritare dhe a mund për shembull të në rëfesh një sukses tuaj si organizatë që keni thënë, ja, ne e bëm këtë? Po filloj me sfidat, jo që du të dalë negative, po sfidat në gjithë e rishofë në aspekt pozitiv, dhe ndoshta do të japë ndonjë aspekt se si ne kemi ka përcy këto sfida. Duhet të kategorizohen sfidat me të cilat organizatet qeveritare përballen. Sfida kryesore është qasjet të mjetet financiare. Si ka përcjellet kjo sfid është se duhet të identifikohen donator të cilët në dokumentet strategjike kanë përparësi apo japin prioritet temave të cilat i keni ju si organizat në dokumentet e juja strategjike të punës. Përshtatja e veprimit tantë me donatorët është i domosdoshëm. Sfida tjetër është që donatorët, nëse flasë komuniteti biznesit, ka një vedije për ose urgjencë të ndimon aktivitetet humanitare dhe në qofë se prezenton një sektor si ndërtimi paqës dhe siguris në komunitet, si kur rezultati është jo i prekshëm dhe si kur është marrant të bindish komunitetin e biznesit të mbështetën me mjete financiare këto lloj aktivitete. Sfida tjetër që mund të përballen organizatat qeveritare është madhësia organizatës. Organizatat qeveritare, kemi organizata jo qeveritare të vogla, të cilat përparësi kanë përfshirjen në komunitet, përfshirjen në shoqëri, kanë mbritë të fitojnë besimin e qytetarve, por ju mungon ndërtimi birokratik e administratës. Prandaj, ne atë që kemi te i kalu nësi organizatë si nisë me re, është që kemi bo partneritet me organizatat cilat janë pak më të vjetra dhe ato organizata njifen që kanë përparësi muat strukturën birokratike apo administrative, por ngecjen e kanë aty që humbin përfshirjen e qytetarve, humbin përfshirjen lokale. Pra ndaj komplementojmë, njëkosisht dhe me partneret tanë, komplementojmë përparësit dhe mangësit që i kemi. Kjo ka bënë që organizata jonë të rritet në organizatë të mesme dhe mund të them me plot bindje që ne kemi kryu një kultur bukur të mirë të birokracisë dhe se si administrojmë apo punat dhe njëkosisht edhe përfshirjen e kemi mjaftë të mirë. Jemi shumë të knaqë me përfshirjen që i. Dhe muat du të ndaj si story suksesi është se bas 8 viteve nga implementimi programit të nanave, programit të shkollës të nanave, vitin e kalum kemi pas liste cila nanat janë regjistru dhe kanë qenë në pritje për vitin tjetër të implementimit të programit. Kështu që edhe këtë jam mirënjohës nga jo vetëm organizata Pleiades, për zgjidhja e liderëve të cilat, liderëve të komunitetit, që kemi bo zgjidhja të mirë të liderëve, dhe ato na kanë mësu që të përfshirja të zgjerohet. Mu më vjen keq që nuk mundem ndoshta të ndajmë të një historie suksesit tjetër, sepse aktivitetet tjera i kemi me specifik, janë pak më specifike dhe janë më individuale, sepse bëjmë mbështetje psikosociale të individeve ose familjeve që janë më të marginalizuara, dhe etika ndoshta nuk do të në kështë leju që të tregojnë dhe një histori individuale të tyra. Mirë, pra po, qëfar ju mban, do me thënë, qëfar ju mban të motivuar të bëni këtë pun kur ne të gjithë edhim se organizatat jo qeveritare janë jo fitim prurëse? Ka
është shumë pyetje e bukur, po ku kënaqësia është e dyfisht në momentin kur e shohësh që impakti është i madh I aktiviteteve që organizohen. Ajo është një kënaqësi. Kënaqësia tjetër është ky sektor që të jep mundësi të njohësh njerëz që kanë potencial. Dhe jo vetëm potencial, po duan ta vendojnë në përdorim potencialin e tyre. Sot më ka bo kjo këto 4-5 vite që jam e angazhuar në këtë sferë, më ka bo të njof njerëz të cilët janë të jashtëzakonshëm, mund të them me shumë bindje që janë të jashtëzakonshëm. Njerëz të cilët përveç profesionalizmin që e posedojnë, atyre nuk I mungon edhe ta kontribuojnë profesionalizmin. Dhe shpesh ne kemi hasur në intervista apo në bashkëpunime të tilla, pyetja për a do të shpërblehet apo a do të kompenzohet financiarisht angazhimi I tyre, ndonjëherë edhe nuk është bërë asnjëherë. Është më së vërtet. Por na rrofe sa është e vështirë domethënë ajo rruga e cila udhëhiqet nga femrët ku tash për tash në botë, domethënë në botë dominon mendimi I meshkujve. Çfarë thoni për këtë? Është e rëndë. Prapë do të kisha thënë, nëse do ta kisha dhënë përgjigjen prej pozicionit tash ti ku jemi, do të kisha thënë shumë është lehtë. Sepse vetëm kemi mbri, po prapë do të kisha qenë mos mirënjohëse ndaj gjithë rrugtimit që kemi bë. Ka qenë rëndë. Ta fitosh besimin e institucioneve që janë që si Ministria e Punëve të Mbrenshme, si Agjencioni për Sigurinë Nacionale, të cilat janë institucione që janë lider në këtë fushë, ka qenë sfidë më vete. Po, edhe një send kemi mësu që mendimi analitik I femrës, intuita e femrës, mënyra se si zgjidhin problemet femrat, mënyra se si ballafaqohen parandalimit të dhunës, sepse apo edhe parandalimi I dhunës edhe zgjidhja e konflikteve në mënyrë paqësore kontribon në ndërtimin e paqes dhe sigurisë në komunitet. Përfshirja dhe hapja e rezonit të ndërmirën disa aktivitete më inovative për ndërtimin e paqes, është cilësi femërore kjo. Dhe këto kvalitete janë mirë pritur nga të gjithë aktorët, të gjithë aktorët tjerë që mund të them që janë bura. Kështu që mendoj që në momente kur ke kvalitete dhe din mirë të përqesh këtë mesazh, mendoj që do t'ja dalish, po çka e bën të rëndë është mosbesimit e vetvetja, që do një dit do t'ja dalish. Për atë po e cek, sot prekujemi, mundemi lirisht të thëmë që ka qenë shumë letë, po do të arrojmë faktin që në këtë proces ka pas momente dhe kur kemi qenë në rrugë qore dhe kur kemi mendu që kjo ndoshta është fundi jonë. Po përmendim shumë gratë, edhe unë du të di nëse target grupi I organizatës janë gratë, apo ka edhe një target grup më të zgjeruar, sepse përmendim shumë shpret këtë shkollën e nënave. Po, shkolla e nënave në mundëson dështë apëse është ma I qasëshëm për publikun dhe në mundëson të na identifikon publiku me shkollën e nënave. Target grupi është ma I gjarë sa vetëm nënat. Ne kemi fëmijët si target grup, apo përfituesit kryesor të projekteve tona, janë të rinjt, janë nënat, janë arsimtarët, është njësia profesionale në shkollat e fillore dhe në shkollat e mesme, ajo do në thotë pedagogët, psikologët, punëtorët social, mësuesit, edukatorët special, Ministria e Punëve të Mbrenshme, enti për punë social, komunat, janë këtu këshillat për prevenimin e dhunës, dhe kjo është një tërsi I përfituesve të tonë,
nuk ndajemi vetëm në gratë, sot kemi përfshime dhe djemët dhe burët, jo vetëm, nuk kemi të koncentruar vetëm në vajza. Dhe fatë mirë që edhe pala tjetër në kanë pranu, ani që jemi organizat e vetëm e femra, edhe pala tjetër në pranon. Si të tilë. Për gjitha ta që ndoshtë ju ka iket dhe nuk e kanë dëgju këtë shkollën e nënave, më bon shumë kurioze, kështë nëse mundemi shkur ta përmbledhin një përkufizim të shkollës e nënave. Shkolla e nënave prej në Maqedoni ka fillu si pilot projekt që nga viti 2016 dhe ka vazhdu. Deri tashti kemi numëru mbi 800 nëna që kanë kalu në shkollën e nënave. Është një program 10 javor, ku nëna duen të jenë përkushtuar. Në moment që kanë mungesa, nuk marrin diploma në fund. Trajtohen tema të ndryshme, çdo seancë ka tema të përcaktuara. Dhe me çfarë benefiti dalin nanat prej kësaj shkolle, është që nanat fitojnë zaren e tyre, fitojnë vetbesimin e tyre, shofin që kvalitetet që posedojnë duhet të dalin në pa dhe duhet të marrin një vend në tavelin, në shtëpi, por jo vetëm, edhe në shoqëri. Neve jemi shumë të si e masim rezultatin e këti programi është se shumë prej atyre grave ka, në tashti kemi avokat të ndërtimit të paqes. Kështu që rezultati shihet, më duket që po. Dhe është e ndëgjuar kjo Mother School, shkolla e nënave, do me thonë ka bërë një jehon të madhe, dhe kam takuar, do me thonë, edhe disa të cilët janë trajnuar dhe i kanë vizituar që vërtet ka një feedback shumë të mirë, do me thonë, ka një përboj të madhe dhe të mirë. Unë do të kësha nda një historie me personale. Vetëm du të këshim lu të shkurt, sepse në fund të minutajës. Shkurt lirish, po. Du të këshim nda një historie personale. Unë me mamin tim, prej fillimeve unë kam qenë në shkollën e nanave, mamin nuk ka mund të bindë për 7 vite, më radhë. Kishtë argumente shumë të forta që më bëndë të mësë të vazhdoj më bindjen. Më thonë të si, qëka ju mungon juve, unë kam qenë nanë shumë e mirë. Friga për të pranu të jetë pjesë e shkollës nanas, me ndonë që të ti dali në pa ngecjet ose do të apranon të vetë që nuk është nanë e mirë. Nuk do në thotë ajo. Më duket si shpërblim në momentin kër kemi fillu të jemi partneri implementus të këti programi, ajo më tha, unë përfundëmish du të mbështes programin dhe du të vi, ta shofë se qka është kjo shkolla nanave, ta është i mamin unë e kam më duket mobilizatorën kryesore të nanave. Të faleminderit shumë për ftesën, do me thanë që erdhe këtu, pak në referve më gjatë për organizatën tuaj jo qeveritare, do me thanë edhe për aktivitetet, edhe për Mother School. Ju urojmë suksese. Faleminderit. Të më të tjeshme. Ne në fakt